Nale, a ke ndaj përvojë me vallëzimin më herët? Këto vërtet jam si ministre kom vallëzu. Mm-hmm. Kemi qenë në Rrugov, ku asambli i Rrugovës është hy në listën e trashëgimisë shpirtërore. Dhe pastaj më kam ba befasi, më kam vesh me veshën kombëtare dhe më kam thonë a bën me bën një vallëzim. Dhe fakt këtë veshën kombëtare e keni tuajën? Jo. A e keni është e asamblit të Rrugova, si ministre kom qenë atje dhe më kam vesh dhe imi dalë kemi vallëzu. Edhe unë këtë video e kom postu, kur është bë bullizmi me profesorin e vushtris dhe më ka dokë shumë e pa drejt ai bullizm i cili ju ka ba një profesorit. Dhe pas taj nuk është tërë për me valcu, për me këcy dhe ju kom bashkan gjitë profesorit. Por në kuvend, për t'ju rikthyë ndoshta diskutimeve interesante. Edhe është ma e keqja që nga kuvendi, nga një deputete është bërë reagimi kundër profesorit, e cila vjen prej Asajane.